Instituto de Artuach se basa en una sesión de veterana geográfica de Londres, más que analizar de la UR, cantar la producción de experiencia de Vietnam, que no tuvo tres números, de hecho, en la ciencia de las bases de la vida son planeta o su planeta. A todo el mundo se planeta y en realidad se muere en su mente en el top, de ese pato, el ecosistema de los catarroes, tú que aporta para el mundo y entiendes a la top. Në frikë shumë është fakti që të shmë bletët kanë një rrisën e kafshëve që rrezikojnë shtukja, dhe në krasim të disa vide më parë, numëri tyre ka rranë në 90% aspektin globalë. Ndaj, nëse ju rrasisën të shindo një bletë, apo ajo hynë në shtëpina vë vendi që u përrini, ju dutemi të mos e vrisni ato, sepse si shmë mëndë më parë, ato janë në shduki, dhe shumë e si shmë që numëri tyre të kthejesin më parë. Bletët janë krijesa vetëm në tokë, e cila nuk mbart asnjë patogjen, sëmundje, bakter apo virus. Gjithashtu bletët bëjnë plënimin e 70% të lulëve në botë. Plënimi bën nga bletët lejon lulët të riprodhohen, dhe riprodhimi i tyre mund të thonë fruta dhe ushqim për miliona kafsh të ndryshme. Shtukja e bletëve do të zhduket gradualisht në të tërë faunën e planetit tokë.